Hortensa, të përshëndes, më trego si është situata sot. Përshëndetje si dorela, në fakt banorët po nxitojnë për të marrë ato çfarë kanë mbetur nga orënditë në shtëpitë e tyre pas pallati në të cilin ata banojnë prej një viti gjysmë u përfshi nga flaktu. Unë doja që në këtë moment të tentoja të merja disa intervista të banorëve të cilët kanë ardhur për të marrë çfarë kanë mbetur nga pallatet e tyre. Përshëndet, nuk ju lanë të futeshit për në palat? Në qëfar kati ishte pa, hyrja? Lore të që se s'ka fjallë. Keni marrë dëmbe të konsideruashme? Kur t'i shofëm, do të thejmë. Si u njoftuat për djegje? Në fakt, si Dorela, është e vështirë. Ajo qëfar po ndodhë në këtë momente në palat, është se policia dhe po kryet një ekspertiz e palati, duke u marrë që nga kati i fundit, aty ku ishte dhe dubleksi, cili është djegur plotësisht, e deri në katet e më poshtme, po lejohen nga një familjar për apartament, për të parë dëmet dhe për të firmosur. Kjo është ajo çfarë ka mbetur, në fakt nga çfarë u tha ditën e djeshme, mendohet se zjarrit që ketë nisur nga kati i dytë i këtij palati, siç mund ta shihni edhe nga pamjet, janë kabllot, dhe më pas ka vijuar deri në katin e më sipërt, por të tjerë banor thonë se zjarri nisi në dy katet e fundit dhe ka mbërritur deri në katet e para. Pallati është 10 katësh, 9 banimi dhe kati i parë është biznesi. Unë do doja që kjo është pjesa e parë e përparme e pallatit, ndërkohë kjo në të pamje po ndiqni dhe fasadën e pallatit, fasadë e cila rrezikonte që të rrezikonte dhe pallatin ngjitur, por fatmirësisht u parandalua diçka e tillë falë ndërhyrje në kohë të zerë fiksve, të cilët duhet thënë që ditën e ndjeshme janë munduar e zakonisht shumë për të ngjitur për në palat, për shkak se edhe pse një ndërtesë e re, një godinë e cila në fakt nuk ka as më shumë se 2 vite që është ndërtuar, mungonin shkallët e emergjencës dhe do doja që bashkë me ndihmën operatorë të tregonim të gjitha këto mbetjet e palatit që në fakt kanë rrezikuar dhe palatin ngjitur. Mund të shikohet materiali i cili në fakt është përdorur për pjesë për fasadën e pallatit dhe teksa është një rrugë tepër e ngushtë për të që mund të rrezikonte edhe pjesën tjetër. Nga bisedimet që kanë pasur me banorët, më është bërë e ditur se kanë paguar më shumë se 1700 euro metri katror për hyrjet në këtë pallat dhe që shumica prej tyre janë me kredi, kështu që janë akoma e thënë ndryshe nga anë e tyre, shtëpia në dojqë, për kush do na e paguaj kredin tashmë për vitet që mbecin. Ndërkohë, ajo që farju po shini në këtë moment, është pjesa prapa e palatit, e cila është e gjitha e djegur plotësisht, ka dëmë me të konsiderueshme njësoj si ajo pjesë që ne raportuam pak më herët, dhe ndryshe nga pjesa përparme, këtu flakët kanë përshkuar komplet katin. Ajo që farju hyrjet pra dritarët e djegura, nga informacionet që na dhanë dhe banorët, janë dhomat e gjumit, të cilat janë të gjitha të djegura, orëndit janë të bëra shkumbe hi dhe zjarri ka vijuar dhe në pjesën tjetër të kateve.